Zgjedhjet e 30 qershorit i dhanë Aleancës për Shqipërinë Europiane të kryesuar nga Partia Socialiste drejtimin e plot 60 bashkive të vendit. I vetmi përjashtim gjendet në jug, ku kryetari i Finiqit do të jetë nga minoriteti grek. Kandidati i Megas, Kristo Kiço, i mbështetur edhe nga socialistët, fitoi me mbi 60% të votave ndaj kryebashkiakut aktual Leonida Kristo. Pasi ndryshe nga Sabrina 2015-ën, PS vendosi të mos e mbështeste më. Në Tiranë, kryebashkiaku Erjon Veliaj mori një tjetër mandat me 94.21% të preferencave, kundër 5.79% të kandidatit Arben Skënderaj të Bindjes Demokratike. Çfar bie në synë kryeqytet është se këtë herë Veliaj ka marrë 8.000 vota më pak se në 2015-ën, kur kishte edhe mbështetjen e dy aleatëve të rëndësishëm si LSI dhe PDU. Numërimin e gjysmën e bashkive të vendit u krye vetëm për procedurë, pasi kandidatët e Partisë Socialiste nuk ishin rival përballë dhe ishin fitues që në hapjet kutive të votimit. Karakteristike 30 qershorit ishte përqindja mjaft e lartë e votave të pavlefshme. Në vitin 2017 rezultuan 31.000 votat pavlefshme në të gjithë vendin, ndërsa këtë vit u gjendën 13.000 të tilla vetëm në Tiranë, ose sa 7% e pjesëmarrjes në këtë bashki. Akoma më theksuar ishte fenomeni në bashkitë të tjera si Lezhë, ku votat e pavleshme rezultuan rreth 9%, në Kukës 8%, në Përmet 11%, ndërsa në Durrës të pavleshme rezultuan 7.5% të votave. Reporterët e A2 CNN që ndoqën procesin e numërimit mundën të konstatonin se shpesh kjo pavleshmëri vinte pasi në fletët e votimit ishte vënë kryq 82 emrat e kandidatëve.